Pes militantë të cilët dyshohen se po përgatisnin një sulm të përmasave të mëdha në krye e Afganistanit Kabul janë arrestuar nga forcat e sigurisë. Një kamion që mbante 10 tonelata eksploziv u sekuestrua nga policia lokale ka për të ditur zëdënë si drejtoris komtare të siguris. Personat që mendohet si përkasin rjetit militant Hakani kishin në plan të vrisnin zë presidentin e vendit. Gjithashtu është gjetur edhe një video që të regon të grupin të kësa planifikon të sulmin. Militantët synonin të godisnin zonat të populluar të qytetit me sastit e eksplozivit, që ishin fsheur posh nga rkesës së patateve të kamionit. Tre nga personat arrestuar arestuar dyshohen se kanë komësi pakistaneze, ndërsa dy të tjere të afgan ka saktësuar burimi. Javë në kaluar 51 persona unë bënjetën në një valë sulme të koordinuar të rebelve në Kabul dhe tre provincat të tjera. Burimet kanë shtuar se të dyshuarit kanë lidhje me agjensin kresore pakistaneze të inteligencës, ISI, dhe po vepronin në në e dy komandantve Taliban.